I hapte 23 vjeçares profile false dhe denigronte në rjetet sociale e pëson keq 45 vjeçari në Tiranë. Një 45 vjeçar me inicialet GG ka rënë prangat e policisë së kryeqytetit pasi ka hapur një profil të rem në rjetet sociale me përmbajtje denigruese si dhe përndiqtë online prej kohësh duke i sjellë shqetësime dhe në familje, njoftimi policisë. Finalizohet operacioni policor i koduar 32 nga sektori për hetimin e krimeve kibernetike në DVP Tiranë në ndrejtimin e prokurorisë juridiksionit përgjithshëm Tiranë. Përndoqi për një kohë shumë të gjatë një shtetase duke i hapur asaj profile false në rjetet sociale me përmbajtje denigruese dhe duke i sjellë shqetësim asaj dhe familjarëve pas një hetimi shumë të shpejtë dhe profesional të specialistëve për hetimin e krimeve kibernetike në DVP Tiranë në ndrejtimin e prokurorisë me qëllim parandalimin e situatës krijuar vihet në pranga 45 vjeçari, specialistët e sektorit për hetimin e krimeve kibernetike në DVP Tiranë. Pas kallëzimit të bërë nga një 23 vjeçare se një shtetas i kishte hapur profile false në rrjetet sociale me përmbajtje denigruese dhe përndiqte atë online për një kohë të gjatë duke i sjellë shqetësime asaj dhe familjarëve, me njëherë organizuan punën për identifikimin dhe kapjen e autorit. Si rezultat, pas një hetimi shumë të shpejt, dinamik dhe të mirëfillt, në ndrejtimin e prokurorisë Tiranës, në kuadër të operacionit policor të koduar 32, u ndaluan shtetas si GG 45 vjeç banues në Tiranë. Nga verifikimet e kryera nga specialistët e sektorit për hetimin e krimeve kibernetike, ka rezultuar se ky shtetas, duke i hapur profile false me përmbajtje denigruese 23 vjeçares në rjetet sociale, e ka përndjekur atë online për një kohë të gjatë duke i sjellë shqetësim asaj dhe familjarve. Materialet procedurale për këtë rast i kaluan prokurorisë për veprime të mëtejshme.